Vend shumë i errët ku të shoqëron të një arum vetura është të vjetra, hapsire madhe që në hyrje të ndeshte me një autobus të vjetër e të braktisur. Ky është vendi ku mbajt sfilata e kreatorës krenare rrugova me shumë tëftuar, shumica fytyra publike. Hedën titulohet koleksioni më i ri vjeshtëdimër 2014-2015 i kreatorës krenare rrugova. Në balin të kësaj hapsire shihej emri kreatorës për të cilën ishim mbledhur familjar, miq, koleg e dashamir. Kur u bën ndezja reflektorëve, aty doli modelja e parë, e cila mbante veshje të punuar me shumë përkushtim dhe vëmendje të madhe me detaje që nuk binin shumë në sy. Në fakt, kështu ishte i tërë koleksioni. Kjo ishte ajo çfarë kreatorja rrugova kishte dashur. Një të bukur për të cilën duhet të hulumtohet, jo të duket e bukur që nga shikimi i parë. Ideja e koleksionit, ideja e temës, e krejt ambientit, ngjyrave dhe gjithçka që ka të bëjë me koleksionin, që është prezantuar sot, për qëllim ka pas apo jo mundu me kërku edhe me nxerë në panjë të bukur e cila nuk është me njëherë drejt për drejt e bukur. Dhe nuk është bukfalisht me njëherë e bukur, po me prerje interesante, edhe femrore, edhe minimale, edhe me materiale dhe me mënyrën se si kam lujt me materiale, kontrastin e ngjyrave, me kpuca të rafshta, jo take shumë të nalta, ka potencial me nxjerr një të bukur shumë të bukur. Një detaj të bukur pej disa gjanave që ne i konsiderojmë apo mund të jenë të mshefta që ndoshta ndonjëherë nuk i konsiderojmë edhe aq të bukura. Veshjet janë të punuara nga materiali i lesht për veshje të përditshme dhe mëndafshi me print dhe thurje të veçantë për veshje solemne. Kombinimi ngjyrave të tokës të hedhën përbën një harmoni kontrastesh të këndshme dhe kështu janë gjithsej 50 veshje. Por cila ishte ideja lokacionit ku prezentua ky koleksion? Ky është projekt i përkrahur nga Bashkimi Evropian, programi Kultura për të gjithë, Culture for All, të cilët kanë besu në cilësinë e prezentimit dhe koleksionit që unë mund të afroj për atë arsye dhe kanë përkrahur. Miqësinë me kolegët e saj dizajner krenarja ruan mjaft mirë, prandaj shumicën prej tyre i kishte ftuar, siç e quajti ajo, zbulimin e të fshehurës. Lia Stubla e Diana Qerimi, Valdrin Sahiti dhe Drenusha Gjara, se cili me stil të ndryshëm të punës, dhanë komente për koleksionin e krenare rrugovës. Unë veç i uroj sukses edhe i uroj më lëshit krejt koleksione edhe i shkon gjuna më së mëshit. Si zakonisht, krenarja gjithmonë bën veshjet bukra, edhe këj koleksion kërë shumë i bukar edhe i uroj shumë suksese. Krenarja si gjithmonë shumë e veçantë, i vrej edhe në shumë shumë suksese. Zakonisht të më pëlqenë krenarja, gjithmonë kërë në kom kohë dhe kom mundësi e respektoj ftesën e saj, edhe respektoj shijën e saj edhe sensin që aje ka me punu me ndërthur prerje dhe materialet ndryshme këtë lloj eksperimente. Kam menduar që ngjyra jamë është e preferuar me zeza, po tash e vërtetova që ngjyra më shumë të që më pëlqen, edhe së dumas këtë koleksion është gjyra kaltër. Në mesin e shumë të pranishmëve në la për shtypje komenti aktorës Ilire Vinca, e cila ishte plotësisht e gatshme që në ndonjë premier botrore filmike të prezentohet me një nga 50 veshjet e krenarës. Ma e bukra është kur unë fustanin e krenarës mund të avesh në ndonjë premier time të ardhshmen, edhe do të shkoj shumë shpejt do të rezervoj në ndonjërën, se shumë shpejt do të kem një premier të filmit, edhe kam dëshirë që kreacionet ka që të bukra të saj të shihen edhe pak për te, edhe Prishtinës, edhe të shfaqen edhe nga mediumet tjera, apo ata që e përcjellin
modën. Kjo ishte sfilata e 7 krenare rrugovës. Në dhjetor të vitit 2013, ajo u prezentua me koleksionin sinematik në Muzeun Kombëtar në Prishtinë.